Kryetari i VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski pas i votoi ka falendëruar të gjithë qytetarët që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës. Sipas Gruevskit, me realizimin e të drejtës së votës, ata e kanë mbrojtur demokracinë dhe kanë treguar kujdes për qytetet dhe komunat e tyre. Gruevski tha se shpreson që këta zgjedhje do të jenë ndër më të suksesshmet në historinë e Maqedonisë. Ai ka thënë se janë hasur edhe disa parregullsi për të cilët do të informojnë në orët e mbrëmjes.